Vetëm 48 orë kryesimi të listës së më të kërkuarve nga Interpoli Andon Mohilla i ka dhënë fund arratis dhe i ka besuar duart prangave të policisë. I shpallur në kërkim si truri i grupit të Tritolit në Vlorë, 38 vjeçari nga Vlora, i ka besuar besës dhënë nga krye prokurori i Vlorës Kosta Beluri, i cili pas 2 ditë negociatash e ka bindur që të dorëzohet. Në orët e para të mëngjesit, Andon Mohilla i ka lënë strehën kufshie që prej fillimit të janarit, në rrethinat e Vlorës dhe është paraqitur para agjentëve special të policisë, të cilët e kanë marrë menjëherë në mbrojtje, duke i veshur jelekun antiplumb dhe me një makinë me targa italiane për të mos bërë bujë, e ka nisur për në Tiranë. Në përballjen e parë ai ka mohuar akuzat se ishte ai porositësi i vrasjeve që kryente Julian Sinanaj. Ka deklaruar që nuk ka asnjë lidhje me vrasjet, me autorizimet për vrasje, me ndërmjetësimet për vrasje, me urdhrat për të bërë vrasje, do me thënë absolutisht. Është e vërtet që ka pas njohje me atë autorin që është arrestuar me Sinanin, ka pasur njohje që kanë qënë të shkurtra, ka pas një periudhë shumë të gjatë kohet tashti që nuk flisnin fare me njëri tjetrin, kam pasur dhe konflikt. Vendosja e Tritolit e bëri që të marri masa ndoshta më shumë për familjen e vetë, për t'i mbrojtur ata aq sa mundet t'i mbronte, dhe në momenti që i vendosi këto, do me thëmë kufi që a i kishte menduar, sot u bëhe mundur që të kryej dorëzim. Në policinë e Tiranës, Mohilla është sjellë rreth mesditës, i shoqëruar rrept nga agjent special të policisë dhe i blinduar me antiplum nga frika se mos kishte reagim ndaj tij, pasi akuzat janë të shumta. Sipas burimeve, negociatat për dorëzimin e Andon Mohillajt janë bërë nëpërmjet avokatit Edmond Demaj, i cili ka shërbyer si urlidhëse me prokurorinë e Vlorës, ndërsa Mohillaj pritet që të jap deklarime të rëndësishme për shumë çështje, me të cilat lidhet edhe emri i kushëririt të tij Genis Mohillaj, i cili vazhdon që të jetë në harrati. Sipas akuzave, dy kushërinjtë hetohen si porositës të vrasjeve të kryera nga Julian Sinanaj, i cili ka pranuar lidhjet me ta. Ndër akuzat që rëndojnë ndaj tyre janë edhe dy vrasje në Vlorë dhe Tritoli në banesën e Ardian Kollozit,